Ambasada iraniane në Tiran ka organizuar një pritje me rastin e ditës kombëtare të Iranit që shënon 35 vjetorin e fitores së revolucionit islamik që e ktheu vendin nga monarki në republik. Për të shënuar këtë ditë të veçantë, ambasadori Abdulmajid Muzaffari priti në një ceremoni të veçantë personalitetet e larta, ministra, deputet, ambasador të akredituar në Tiran, konsulnderi, përfaqësues të medias dhe figura të tjera të njohura. Në mikrofonin Ora News, ambasadori Muzaffari sjell simbolikën që ka për iranianët dita kombëtare. Ruze melli e kishvaran bare man yek ruzi yek yadavar. Festa kombëtare e Iranit, kjo ditë është një ditë shumë e rëndësishme për ne, sepse është rezultati i përpjekjeve një shekullore të Iranit për të arritur ato arritje që ai ka sot. Është dita kur revolucioni islamik i Iranit në ndëqjen e Imam Khomeinit ka fituar dhe populli arriti lirinë dhe pavarësinë e tij. Ambasadori Muzaffari vlerëson se raportet Shqipëri-Iran mund të ngrihen në një tjetër nivel bashkëpunimi dhe këmbëngul se drejt kësaj rruge duhet të përpiqen fort të dyja palët. Marrëdhëniet me Shqipërinë ne i shikojmë si marrëdhënie të mbështetura mbi miqësinë, mbi mirëkuptimin dhe me një mirëkuptim të ndërsjellë. Dhe ne besojmë që ka mundësi shumë të mëdha që këto marrëdhënie të zhvillohen në të ardhmen më tej akoma. Për këtë janë të nevojshme përpjekje të dyanshme. Jemi të gatshëm që të krijojmë të tërë mundësitë, të krijojmë terrenin e përshtatshëm për të çuar gjithmonë më tepër para këto marrëdhënie, për zonë atyre një nxitje të re. Dëshirojmë që këto marrëdhënie të zhvillohen në të gjitha fushat, në ato politike, ekonomike, kulturore dhe parlamentare. Në vitin 1979 në Iran ndodhi revolucioni më i pabesueshëm në historinë e lindjes së mesme, po ashtu edhe më i rëndësishmi dhe më domethënësi nga këndvështrimi politik ndërkombëtar, që prej këtij viti Irani është një republikë islamike dhe në bot ka vetëm 4 të tilla. Ajo iraniane është e vetmja e qeverisur nga shiitët. Para kësaj date, Irani ishte një monarki me në krye shahun, alati më i madh i Shëbas në lindjen e mesme.